Shkarkohet nga detyra drejtoresha e shkollës së mesme në Pogradec, zbardhen ndryshimet e para. Një drejtoresh shkolle në një gjimnaz në Pogradec është dhënë në hetim pasi dyshohet se falsifikonte dokumenta të nxënësve në shkollë. Njoftimi policisë. Specialistët për hetimin e krimeve ekonomike financiare të DVP Korç bën ekzekutimin e masave detyrimi për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe pezullimi ushtrimit të një detyre a shërbimi publik të caktuara nga gjykata e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Korç për shtetasen VM 48 vjeç banuese në fshatin Buçimas Pogradec me detyrë drejtoresh e shkollës së mesme Çorav Pogradec pasi dyshohet se ka falsifikuar dokumenta të nxënësve të kësaj shkolle.